Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha vijon për plasjen në distancë me paraardhësin e tij Sali Berisha, i cili po mbahet me thonjë pas partisë më të madhe në opozitë, në përpjekje për të qenë i mbrojtur politikisht nga një përballje e mundshme me drejtësinë. Lideri i opozitës ka nxjerrë në një emision mëngjesi delfinin e tij Ervin Saljani për të hedhur akuza në drejtim të presidentit Ilir Meta, mikut më të afërt të ish kryeministrit demokrat. Ish deputeti demokrat ka theksuar se zhvillimi i zgjedhjeve nuk është i rëndësishëm për sjelljen e opozitës në pushtet, por është domosdoshmëri për shkak të krizës në të cilën ndodhet vendi. Ka nevojë për zgjedhje të parakoshme. Ato nuk bëhen për të sjellë një opozitë në pushtet, por në vend ne kemi një krizë politike, kemi një krizë ekonomike dhe sociale. Gjithashtu kemi një marrëdhënie të shkrumbuar me presidentin. Kemi dhe prioritetin që është integrimi për në bashkimin europian. Vetëm zgjedhjet e parakoshme dhe qeveria që do të zgjedhin shqiptarët do të bëjnë të mundur mbështetjen e qytetarëve dhe të gjithë partive të tjera. Në politikë s'ka asnjëherë të folur me siguri. Deri më tani jemi provuar ne si të vërtet. Ju e mbani mend që Rama e numri 2 i Partisë Socialiste thonin se në 10 orë do të kishin reformë zgjedhore, por që nuk e arritën dot këtë fakt, pasi është e rëndësishme që pjesë do ishte një tryezë politike, tha Saljani. Pra Basha përmes ish deputetit deklaron se marrëdhëniet me Metën janë të shkrumbuara dhe se kurse si miku dhe shpresa e Berishës nuk mund të vijë në krye të opozitës për të qenë një shpresë për të rrëzuar Ramën dhe për të ardhur në pushtet. Dhe si për ta irrituar më tej ish kryeministrin, ish deputeti i Bashës ka gjetur rastin për t'i përmendur reformën në drejtësi, e cila rrezikon dhe Sali Berishën, si një nga zullumqarët më të mëdhenj që ka pasur ky vend. Saljani, i dënuar vetëm me një vit burg për bashkëpunim në falsifikimin e audiopërgjimit verbale me qëllim goditjen e ish ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj, ka përmendur litarin në shtëpinë e të varurit. Nuk kam asnjë lidhje për të kuptuar ka apo jo zgjedhje të parakoshme në lidhje me zbatimin e reformës në drejtësi. Me Edi Ramën s'ka për të pasur ndonjëherë shtetës së drejtës e zbatim të ligjit dhe këtë tashmë e kemi parë të gjithë prej 7 vitesh. Prandaj zgjedhje të parakoshme ka dhe do ketë në vitin 2020, është shprehur Saljani, duke trembur akoma më shumë Berishën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.